15 raste të reja me Covid-19 në 24 orët e fundit në Shqipëri. Përhapja ndalet në Krujë dhe në burgun 313 në Tiranë, ku të infektuarit izolohen në spitalin e burgut. Dhëna tregojnë se deri tani janë shëruar 58% e personave të infektuar. Fundjava do të jetë sërish e bllokuar, duke filluar nga ora 17:30 minuta e ditës së sotme deri në orën 5 të mëngjesit të së-hënës. Kryeministri Rama tha se për kufizimet është konsultuar me një grup ekspertësh të qeverisë gjermane. Ka nisur shembja e 62 shkollave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit në mbar vendin. Kryeministri Rama thotë se objektet do të përfundojnë deri në 1 nëntor të këtij viti dhe premton standarde të larta në ndërtimin dhe shtim të ambienteve. Presidenti Trump deklaron se Covid-19 mund të luftohet me rreze ultraviolet dhe duke futur dezinfektant në trupin e njeriu. Deklarata alarmon ekspertët në botë. Numri të infektuarve arrin në mbi 2.7 milion. Muaji i Ramazanit do të jetë pazakont këtë vit. Disa vende aty ka nisur me xhamit boshatisura, ndërsa në Mekë dhe në zona tjera muslimane falja e namazit nga besimtarët u krye duke ruajtur distancën sociale. Superliga do të nisë në 24 maj. Televizioni Klan siguron dokumentin e Federatës Shqiptare të Futbollit me propozimin për autoritetet shtetërore në mënyrë që ndeshjet të përfundojnë para datës 3 gusht sipas rekomandimit të UEFA-s. Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se vini në lajmet e televizionit Klan, edicion në orës 19:30 minuta, do të jemi bashkë për të njohur me zhvillimet kryesore. 15 raste të reja me Covid-19 janë regjistruar në vend gjatë këtyre 24 orëve të fundit. Përhapja është ndalur në Krujë, njëkohësisht dhe në burgun 313 në Tiranë, ndërsa të dhënat tregojnë se deri tani janë shëruar 58% e personave të infektuar. E premtja shënon 15 raste të reja me Covid në vend. Për herë të parë pas 4 ditësh, përhapja është ndalur në Krujë, ku një fasoneri u shndrua në një vatër të nxehtë. Nga rezultatet e testimeve janë konfirmuar 15 raste pozitive Covid-19. Nga totali i rasteve të reja, 9 janë raste në Tiranë, të gjitha kontakte të rasteve të mëparshme. 2 raste janë në Mirdit, 1 në Shkodër, 1 në Kukës, 1 në Has dhe 1 në Kurbin. Nuk ka raste të reja as në burgun 313, ku të njëjtën u zbuluan 13 raste. Në Kukës i infektuari është punonjës i policisë. 2 raste të reja në Mirdit janë prindër të një të riu nga Tirana, i cili ishte i infektuar me Covid dhe nuk ishte shenja klinike. Vetë kryeministri Rama zbuloi se i riu ka thyer karantinën dhe ka vajtur nga Tirana në Mirdit për të parë prindërit e tij përpashk, ku edhe i ka infektuar. Rama thotë se ai u futi atyre bombat në trup dhe i ka vënë në rrezik. Me këto raste Mirdita i shtohet hartës së infeksionit. Ndërkohë, në 2 spitalet Covid po marrin ndihmë mjekësore 38 pacient, nga 34 që ishin një ditë më parë. Në shërbimin infektiv, aktualisht janë të shtruar 30 pacient, 4 janë në terapi intensive. Në spitalin Covid-2 Shefqet Ndroqi janë 8 pacientë hospitalizuar, 4 në terapi intensive në gjendje të rëndë dhe 4 janë të shtruar në pavion. 36 mjek dhe infermier kanë rezultuar negativ pasi janë nështruar testeve, ndërsa numri të shëruarve shënon rritje prej më shumë se 10 ditësh, duke e kaluar ato të infektuarve aktiv. Gjatë 24 orëve të fundit, 9 pacientë janë shtuar listës së të rikuperuarve dhe në total janë 394 të rikuperuar, apo 58.1% e totalit të prekurve. Aktualisht në vendin ton janë 257, apo 21.9% e totalit të prekurve persona aktiv me Covid-19. Deri tani 27 persona kanë humbur betejën me Covid-19. Spitali i Burgu do të funksionojë vetëm për persona të cilët janë të prekur me Covid-19, pasi aty do të izolohen. Personat e infektuar janë 14 paraburgosur në burgun 313 në Tiranë që po trajtohen në qelite përshtatura për regjimin 41 bis. Ata janë në gjendje të mirë shëndetësore, por do të transferohen në spitalin e Burgut për të mbajtur në mbikëqyrjen e personelit mjekësor. Nisur nga kjo situatë, disa prej të burgosurve kanë kërkuar të lirohen dhe të qëndrojnë në këtë periudhë në banesat e tyre. Në mesin e muajit maj pritet që rastet e personave të infektuar me Covid-19 jenë 0. Këtë e ka konfirmuar për televizionin Klan një intervistë drejt për drejt mjeku infeksionist Pëllum Pipero. Në 15 maj mund të kemi vetëm raste sporadike me Covid-19, po imi është i mjekut infeksionist Pëllum Pipero dhe bazohet mbi treguesit e deri tanishëm të kurbës së infeksionit nga koronavirusi.
Unë mendoj që indikator shumë i rëndësishëm i ecurisë epidemisë në vendin tonë është graviteti i saj dhe graviteti matet me numrat e pacientëve të shtruar në spital, me ecurinë e sëmundjes, me numrat e rasteve të shëruara. Në opinionin tim do vazhdoj të bjerë numri rasteve dhe presoj që gjysma e majit të na gjejë me raste sporadike si kundër kam thënë herë të tjera. Mjeku thot se i beson zërat se shqiptarët janë imund ndaj virusit për shkak të vaksinës së tuberkulozit, por në anën tjetër nuk i heq merita masave të ndërmarra për karantinën. Faktet e lidhura me vaksinimin ndaj tuberkulozit janë të qëndrueshme dhe të rëndësishme për të vlerësuar e studiuar më mbrapa. Personalisht vlerësoj më shumë angazhimin dhe masat e marra në kohë nga qeveria dhe respektimin e këtyre masave nga qytetarët. Pavarësisht uljes së shifrave të infektuarve nga dita në ditë, mbetet apeli tek qytetarët që të vijojnë të zbatojnë masat që frenojnë përhapjen e COVID-19. Duke nisur nga ora 17:30 e ditës së sotme dhe deri në orën 5 të mëngjesit së hënës nuk do të lejohet që të ketë lëvizje të qytetarëve ndërsa bizneset do të jenë të mbyllura. Kryeministri Edi Rama njoftoi se nga java tjetër në disa qytete rregullat e karantinës do të jenë më të zbutura në varësi kjo edhe të personave të prekur me COVID-19. Edhe këtë fundjavë i gjithë vendi do të jetë izoluar. Të gjitha bizneset, përfshirë ushqimorët dhe farmacit, do të jenë të mbyllura dhe lëvizja automjeteve dhe këmbësorë do të jetë ndaluar. Të gjithë në shtëpi, pa përjashtim, përveç atyre që janë në ato punë të lejuara për të shtunë dhe diel. Por duke nisur nga java e ardhshme do të nisë të zbatohet strategjia e re për lehtësimin e lëvizjeve në zonat me risk më të ulët. Ky proces do të jetë liro shtrëngo në varësi të numrave. Strategjinë e ndjekur aktualisht, si dhe strategjinë e re, kryeministri thotë se e ka diskutuar dhe me ekspertë të Institutit Gjerman Robert Koch. Dhe po ju garantoj që edhe me ekspertë gjerman kemi konfirmuar drejtësinë dhe saktësinë e strategjisë sonë. Ekspertët gjerman kanë aprovuar dhe strategjinë e testimit, dhe në këtë mënyrë Rama i ka dhënë përgjigje dhe akuzave të Partisë Demokratike. Gjermania nuk nxjerr tamponët rrugëve për të bërë teste KCK, kapçat-kapësh. Por duke prezantuar planin e hapjes, Rama ripërsërit riskun e madh që ekziston për rritjen e përhapjes, ndaj kërkon përgjegjshmëri qytetare. Si shembull, kur mungesa e kësaj përgjegjshmërie ka rrezikuar shëndetin e rrethit familjar, Rama sjell një të ri nga Mirdita, që rezulton se ka infektuar 2 prindrit e tij të moshuar. Sado policit kemi, sado ndëshkime në kodin penal, në fund të ditës gjithçka kryesore varet nga secili prej nesh. Pse nuk më ka marrë malli mua për nënën time? Jo, unë e zbatoj rregullin, njësoj si që kërkoj ju e ta zbatoni. Përsërit se ishte shumë i nevojshëm pendimi për mbylljen e kufive dhe karantinimit të emigrantëve, dhe për këtë ka një tjetër shembull. Doli me Covid, njëri prej atyre që erdhe nga Greqia që më ra goja, fatmirësisht është në karantinë, po të kishte vajtur në shtëpi, nëpërmjet klubet e natës, restorantet, baret, por dhe qendrat estetike dhe berberët do të jenë të fundit që do të hapen. Berberet kur do hapen ti ku qethesh, nuk po them se si qethem e ku qethem, se pastaj do filloni të nga ato historitë siç bëjnë disa këtu, jo bunkeri, jo surreli. Zonat e gjelbëra të karantinës duke nisur nga data 27 prill do të jenë qarku i Dibrës, i Gjirokastrës, Pogradeci, Përrenjasi, Librazhdi, Saranda, Himara, Konispoli, Finiqi dhe Divjaka. Në këto zona, automjetet private do të lëvizin pa një autorizim deri në orën 17:30, por me rregullin e vetëm 2 persona në makinë, nga i cili përjashtohen kategorikisht pensionistët. Pensionistët do të lëvizin lirisht në këmbë deri në orën 8:30 dhe deri në këtë orë asnjë këmbësor tjetër përveç atyre që kanë autorizim për punë nuk do të lejohet që të dalë nga shtëpia. Partia Demokratike ka akuzuar Ministrinë e Shëndetësisë për një tjetër tender sekret i cili lidhet me blerjen e respiratorëve me dyfishin e çmimit të tregut. Demokratët kanë bërë një tjetër denoncim në adresë të Ministrisë së Shëndetësisë për abuzime me tenderat për pajisjet që nevojiten për pandemin. Pas maskave, Partia Demokratike thotë se me tender sekret dhe me dyfishin e çmimit të tregut janë blerë dhe disa respiratorë nga një kompani që sipas saj ka përfituar miliona euro nga buxheti i shtetit në 6 vite të qeverisjes së Rama. Kompania TBS 96
ka zhdoganuar në fund të marsit 5 respiratorë. Nga 54 që duhet të siguronte. Çmimin e zhdoganimit të një respiratori 6.375 euro, ndërkohë që çmimi i blerjes nga ana e qeverisë është 11.600. Demokratët i kërkojnë prokurorisë të nisë sa më shpejt e hetimet. Prokuroria sot duhet të dalë nga karantina ku e mban qeveria. Spak ka më shumë se mjaftueshëm fakte të çojë para drejtësisë hajdutët e qeverisë. Që për shpalljes së gjendjes së jashtëzakonshme, opozita ka bërë akuza të njëpasnjëshme për disa tendera që lidhen me pandeminë, akuza këto që janë hedhur poshtë nga mazhoranca. Pritet që me nismën e amnistisë fiskale të shpallur nga ana e qeverisë të deklarohen $5 miliard para, të cilat aktualisht janë të palegalizuara. Nisma për miratimi brenda muajit të ardhshëm të ligjit për të kryer një amnisti të përgjithshme fiskale dhe të kapitalit për deputetin socialist Ervin Bushati është e domosdoshme tani më shumë se kurrë. Tërmeti dhe situata e pandemisë patjetër kërkon që qeveria, mazhoranca dhe gjithë shoqëria dhe biznesi të bëjnë gjithçka për të ringritur ekonominë. Dhe kjo na bën që ta përshpejtojmë dhe të sjellim më në fokus dhe më shpejt këto vendimarrje. Këto para të vinë dhe të investojnë në shoqërinë shqiptare, në biznesin shqiptar, të jenë këtu dhe të funksionojnë. Bushati sqaron se sot është koha për të bërë amnistin në mënyrë që ekonomia të hapet, kapitali të investohet dhe nga ana tjetër sistemi i drejtësisë pas reformës do të kontrollojë më mirë parat që vijnë nga aktivitetet kriminale. Ne do të bëjmë gjithçka për të ringritur ekonominë. E kemi pasur synim që në mandatin tonë të parë, e kemi harmonizuar me reformën drejtësi dhe në mandatin e dytë Partia Socialiste patjetër që ka pasur në këndvështrim dhe në fokus ekonominë, për të arritur atë, për të zhvilluar dhe qytetarët kanë të ardhur sa më të mëdha në familjet e tyre. Megjithatë nuk do të përfshihen në amnisti zyrtarët e lartë, gjyqtarët e prokurorët dhe politikanët. Ervin Bushati thotë se kur ligji të diskutohet në komision, do të shihet edhe rreth i familjarëve që do të përjashtohen nga kjo nisëm. Ky do jetë një ligj që ne do ta shikojmë nga të gjithë krahët. Shuma që pritet të legalizohet mund të arrijë në një shifër prej më shumë se $5 miliard. Në asnjë vend nuk është e matur kjo që të shikohet, po dihet që në vende si Shqipëria mund të ketë deri 30-40% ekonomisë që është në zonën gri, që operon në zonën gri. Pas nismës që prezantoi në fillim të javës kryeministri, brenda muajit maj kuvendi do të diskutojë dhe miratoj ligjin për amnistin fiskale, i cili do të falë edhe veprën penale të evazionit fiskal apo realizimit të ardhurave. Amnistia pritet të zgjatë një vit dhe do të realizohet në 3 fasha. Tatimi mbi shumën që do të deklarohet, mendohet se në fazën e parë do të jetë 5%, duke u përshkallëzuar në 7% e fasha e dytë dhe 10% e treta. Ka nisur shembja e 62 shkollave të cilat u dëmtuan nga tërmeti 26 nëntorit, sipas kryeministrit Edi Rama, ato do të përfundojnë në datës 1 nëntor të këtij viti. Gjimnazi Sami Frashëri po shembet nga fadromat e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit 5 muaj pas tërmetit të 26 nëntorit, pas dëmeve që pësojnë në strukturë. Ka nisur shembja e 62 shkollave të kategorizuara si të dëmtuara rënd në strukturë nga tërmeti 26 nëntorit. Në mbledhje që kryeministri zhvilloi me grupin e punës të përfshirë në procesin e rindërtimit, u bë ditur se deri në datën 1 nëntor do të ketë përfunduar ndërtimi 40 prej tyre. 22 të tjera janë marrë përsipër për të rindërtuar nga UNDP me fondet e Bashkimit Evropian. Sarim do të në 1 shtator ose në 1 tetor, për të qenë të sinqert, por në shumicën e tyre do jemi në 1 nëntor të filluar. Në takimin ku prezantuan dhe disa modele projektesh të këtyre objekteve të reja arsimore, kryeministri siguroi se do të kenë standarde shumë të larta. Rriten kapaciteti për klasë shkon në 24 nxënës, janë me laborator kimie, fizike, biologji dhe informatike që të gjitha shkollat, palestër me 400 metra katror, me ambiente ndihmëse, me dushe, me garderobë, me tualete. Po ashtu, kryeministri siguron se në shkollat e reja, duke u nisur nga rreziku aktual i përhapjes së COVID-19, do të krijohet mundësia për zhvillimin e mësimit online, por dhe distancim social gjatorëve që fëmijët do të jenë fizikisht në shkollë. Do të shohim tani zhvillimet më të fundit që vijnë nga Kosova. Aty kryeministri në detyrë Albin Kurti ka nisur sulmet ndaj Abdullah Hotit, i cili u propozua si pasardhës i Kurtit në qeveri nga ana e lidhjes demokratike të Kosovës. Arbitrare ka quajtur vendimin e presidentit për t'ia dhënë mandatin LDK-s kryeministri në detyrë Albin Kurti. Në një konferencë për media i ka thënë se nuk do të diskutojë ende për një qeveri e cila sipas tij nuk dihet ende nëse do të ndodhë. Jo ta keq përdor
ulësën e presidentit, duhet të marrin këto lojra fund një herë për gjithmonë. Ndërsa ka folur edhe për Abdullah Hotin, i cili është i nominuar i LDK-s për kryeministër. Sipas tij, Hoti në pozitën e zëvendës kryeministrit ka qenë destruktiv gjatë kohës së qeverisjes. Thua se kishte një kovë me rër, me zall, që rrotave të qeverisë më të mirë të mas luftës, tua hedh edhe të na ngadalsoj ecjen tonë. Ai është pyetur edhe për protestën, e cila është thirrur nëpërmjet rrjeteve sociale për datën 4 maj, kundër formimit të qeverisë e për zgjedhje të jashtëzakonshme. Thotë se lëvizja vetëvendosje nuk e ka organizuar atë protestë. Nuk dua të ndaloj qytetarët që të shprehen. Një ditë më parë është kundërshtuar heqja e rrethojave në qeverinë e Kosovës me urdhër të ushtruesit të detyrës së ministrit të punëve të brendshme, ndonse kishte rekomandim nga policia që ato të mos hiqen, por Kurti ka thënë se oborri duhet të jetë i hapur për qytetarët. Numri i të shëruarve është më i lartë se sa ai i të infektuarve aktiv. Kjo është situata më e fundit që vjen nga Maqedonia e Veriut. Në Maqedoninë e Veriut janë shënuar 26 raste të reja me COVID-19, me këtë numri i përgjithshëm i të prekurve në vendin tonë arrin në 1326, shkon në 57 numri i viktimave, njoftohet edhe për 36 pacientë që kanë fituar betejën me koronavirus. Autoritetet shëndetësore në Maqedoninë e Veriut vlerësojnë se situata me virusin korona është nën kontroll. Vetëm gjatë 4 ditëve të fundit, numri i të shëruarve është më i madh se sa numri të infektuarve me COVID-19. Autoritetet njëkohësisht të këtu premtojnë se pas festave të 1 majit do të ketë edhe lehtësira të masave. Ministri Filipçe thotë se testet për COVID-19 nuk janë 100% të ndjeshme, por janë të sakta dhe të miratuara nga OBSH-ja. Pacienti mund të jetë negativ duke pasur parasysh që nuk dihet sa kohë më parë ka qenë bartësi i virusit. Në rastin konkret e dim se dallimi ndërmjet dy testeve ka qenë diku 17 deri 18 ditë, ndërsa me testin e tretë edhe 10 ditë shtesë janë periudhë mjaftueshme që një pacient të jetë negativ. Autoritetet shëndetësore në Maqedoninë e Veriut njoftuan se kanë arritur 12 respiratorët e parë dhe pajisje të tjera mbrojtëse si pjesë e ndihmës së projektuar të Bashkimit Evropian për nevoja emergjente mjekësore që kap vlerën e 4 milion eurove. Presidenti Amerikan Donald Trump ka kërkuar nga ana e shkencëtarëve të shqyrtojnë mundësinë e kurimit të koronavirusit me rreze ultraviolet dhe që të ketë një injektim në mushkëri të dezinfektantëve. Pikërisht këto deklarata kanë ngjallur shumë reagime. Edhe pse në profesion nuk ka lidhje me shëndetësinë, presidenti amerikan Donald Trump ka gjetur disa mënyra të veçanta për të kuruar pacientët me koronavirus, të cilat i parashtroi në një konferencë për shtyp. Sikur të gjenim një mënyrë për ta futur dritën e diellit brenda trupit, ndoshta përmes lëkurës apo mënyrave të tjera, mendoj që kjo duhet testuar. Duket interesante. Më pas, shoh dezinfektantët që e zhdukin për 1 minutë. Nuk e di nëse ka ndonjë mënyrë për ta injektuar në trup ose për të bërë një pastrim, sepse po ta fusësh në mushkëri, do të bëjë një punë të jashtëzakonshme. Edhe kjo më duket interesante. Deklaratat e shefit të shtëpisë së bardhë vunë në siklet koordinatoren për reagimin ndaj koronavirusit Deborah Briggs, e cila ndodhej në sallën e konferencave. Si eksperte e fushës, ajo hezitoi të mbështeste publikisht shefin e saj, duke u shprehur me zotullët se të gjitha këto nuk përfshihen në praktikat mjekësore të kurimit. Mjek dhe ekspertë të tjerë reaguan të tmerruar në media e rrjetet sociale, duke kërkuar që nga presidenti Trump të mos merren këshilla mjekësore, pasi injektimi i dezinfektantëve në mushkëri apo rrezatimi ultraviolet brenda trupit është i parekomandueshëm. Megjithatë, hulumtuesit pranë qeverisë amerikane janë shprehur se virusi mbijeton më lehtë në kushtet e shtëpisë në ambiente të thata, ndërsa nuk reziston në temperatura të larta dhe me lagështirë, çka gjithsesi është në studim. Deklaratat e Trumpit vinë në ditën më të keqe të pandemisë së koronavirusit në Shtetet e Bashkuara, kur u shënua rekordi i ri ditor prej 3332 viktimash, duke çuar totalin e të vdekurve në mbi 50000. E kundërta ndodh në Spanjë, ku është shënuar rekordi minimal i të vdekurve ditor 367, shifra më e ulët e më shumë se një muaj. Numri i ulët prej 420 viktimash ditore edhe në Itali, vatra tjetër e nxehtë e Europës, ku numërohen mbi 3000 të infektuar të rinj në 24 orët e fundit. Këto shifra pozitive vijnë teksa vendet europiane po respektojnë me rigorozitet masat e bllokimit, të cilat presidenti amerikan nuk i ka përzemër pasi i druhet zhytjes së thellë në recesion të ekonomisë amerikane. Në të gjithë globin numërohen mbi 2.7 milion të prekur, me një vdekshmëri prej rreth 7%. Deri më tani janë shëruar mbi 27% të infektuarve që prej fillimit të pandemisë.
Për besimtarët musliman, muaj Ramazani do t'jeti pazakont këtë vit, shumica e xhamive kanë qenë të boshatisura. Muaji i Ramazanit nis ndryshe këtë vit në gjithë botën. Numri besimtarëve musliman në xhaminë e madhe të Mekës ishte i kufizuar për shkak të masave për frenimin e përhapjes së koronavirusit. Siç duket edhe në pamje, distanca sociale ruhej me besimtarët që ndodheshin para dhe prapa, por jo anash. Në mënyrë më strikte uruhet distanca sociale në xhamitë e Pakistanit. Në të gjitha vendet e botës islame tradita nuk u thye. Njerëzit u dyndën tregjeve për t'i pasur tryezat plot pas perëndimit të diellit kur përfundon dita e mundimshme e agjerimit. Në kontrast me vendet me shumicë muslimane të lindjes së mesme, Azis dhe Afrikës, xhamitë e vendeve perëndimore si kjo në Gjermani e zhvilluan faljen e të premtes që përkon me nisjen e muajit të shenjtë të Ramazanit, pas një besimtar veç imamit që transmetonte faljen drejt për drejt në rrjetet sociale. Për shkak të masave strikte për frenimin e përhapjes së koronavirusit, besimtarët musliman, ashtu si edhe ata të krishterë më herët gjatë këtij muaji në festën e Pashkës, nuk u lejuan të grumbullohen nëpër objektet e kultit. Xhamit qëndruan mbyllur edhe në Jeruzalemin lindor, një ndër vendet e shenjta të Islamit. Muaji Ramazanit shoqërohet me periudhën e agjerimit ku besimtarët shmangin ushqimet, pijet, marrëdhëniet seksuale dhe sjelljet e këqija. Agjerimi është një nga 5 shtyllat e fesë islame. AB Bank ka dhuruar disa respirator për pacientët cilët janë të prekur me COVID-19. Ky kontribut bëhet në shenjë nderimi ndaj bluzave të bardha. Banka Amerikane e Investimeve dhuroi 3 respirator në ndihmë të sistemit shëndetësor për përballjen e situatës së krijuar nga pandemia COVID-19. Dorëzimi u bë nga drejtuesit e AB Bank në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale, si një gjest që u vjen në ndihmë pacientëve të sëmurë nga koronavirusi i ri, por dhe lehtëson punën e bluzave të bardha. Së vëndës Ministrja e Shëndetësisë Mira Rakacolli vlerësoi kontributin e kësaj banke në këto ditë të vështira, ndërsa tha se respiratorët do të shtojnë kapacitetet e sistemit shëndetësor edhe në rastet e situatave të tjera emergjente. Janë 3 respirator, aparate jetëshpëtuese për të sëmurët që janë rënd dhe që nuk do t'i shërbejnë njerëzve tanë vetëm në kohën e epidemisë, po janë një pasuri e shtuar edhe për më vonë. Drejtori i divizionit ligjor në AB Bank, Vil Salika, tha se kontributi i bërë tregon mbështetjen dhe përgjegjësinë sociale të kësaj banke në këtë situatë. Moto e AB Bank ka qenë dhe është investon në optimizëm. Ne jemi të privilegjuar sot që mund të falenderojmë gjithë komunitetin e mjekëve dhe infermierëve të cilët po bëjnë një punë të mrekullueshme. Banka Amerikane e Investimeve ka shfaqur një angazhim të përhershëm në mbështetjen e nismave që shkojnë në ndihmë të komunitetit. Ajo e konsideron dhurimin e respiratorëve si një detyrim në raport me shoqërinë dhe përgjegjësinë sociale të saj. tvklan.al, webi më i klikuar ndër të gjithë televizionet mbar shqiptare. Lajmi i fundit, gjithçka ndodh në vend, rajon dhe botë. I gjeni në kohë reale në tvklan.al. Informohu në lëvizje vetëm me një klikim në celularin tuaj, edhe në aplikacionin tvklan.al. Video dhe lajme për çdo emision, dhe të rejat apo sinopse të serialeve tona, vetëm në tvklan.al. Besueshmëri, shpejtësi, cilësi dhe interaktivitet. Klan, televizioni mbar shqiptar më i ndjekur. Do të shohim tani 2 ngjarje që janë regjistruar në qytetin e Korçës. Fillimisht aty policia ka arrestuar autorin e vrasjes që ka ndodhur mbrëm në këtë qytet. Ai është 65 vjeçari Apostol Bozhgolli. Rreth orës 20:30 minuta ai qelloi disa herë me thik fshinjin e tij Petrika Treska, i cili humbi jetën në spital. Sipas policisë, autori dhe viktima kishin pasur debate të vazhdueshme për dritën e shkallës, çfarë dyshohet jetë edhe motivi i krimit. Policia thotë se 65 vjeçari ka probleme të shëndetit mendor dhe se kurohej prej disa vitesh. Dhe duke mbetur akoma më tej në Korçë, aty një 48 vjeçar është arrestuar nga ana e autoriteteve policore pasi goditi me thik një efektiv policie. Ngjarja ka ndodhur për shkak se 48 vjeçari ishte gjobitur sepse kishte dalë pa autorizim nga shtëpia. Në momentin që ka ndodhur plagosja, punonjësi i policisë ka qenë jashtë shërbimit duke lëvizur në këmbë në pedonalen e qytetit. Punonjësi i policisë është në spital jashtë rrezikut për jetën. Një djalë i quajtur Korona, 8 vjeçar, vije shpesh në lojë nga ana e miqve të tij, por duket se i ka ardhur në ndihmë aktori hollywoodian Tom Hanks. Coronavirus.
Ky është Korona de Vries, 8 vjeç nga Australia, që prej shpërthimit të pandemisë shokët në shkollë e thrasin koronavirus. Shumë i mërzitur për këtë, Korona i ka shkruar një letër aktorit famshëm Tom Hanks dhe bashkëshortes së tij. Në letër djali ka shprehur shqetësimin e tij, ku thotë se emri Korona i pëlqen, por tallja e nxënësve të tjerë e ka bërë të ndihet keq. Hanks jo vetëm i ka kthyer përgjigje, por i ka dërguar dhe një makinë shkrimi të markës Korona. Aktori hollywoodian i shkruan 8 vjeçarit se ka një emër të bukur, që do thotë kuror, si unaza rreth diellit. Në fund Hanks e mbyll me një shënim: "You got a friend in me." Unë jam miku yt. Kemi ardhur në fund të këtij edicioni informativ, vetëm pas pak do të jeni me stop në orën 21, sonte është zonë e lirë, qëndroni me Klan.